Në janar, pritet të nënshkruhet marrëveshja për bashkëfinancim të tunelit për rrugën Tetov-Prizren, thot zëvendësministri i transportit, Bekim Rexhepi. Sipas tij, tashmë bisedimet me palën kosovare kanë përfunduar, edhe kjo ka kaluar edhe në qeverinë e Maqedonisë së Veriut. Tani më vetë se janë përfunduar bisedimet, vendimi, respektivisht draft verzioni për marrëveshjen bashkëfinancim të tunelit, ka kaluar në qeveri dhe është çështje kohe, që kur do të nënshkruhet kjo marrëveshje. Ne jemi çdo ditë në komunikim me kolegun tim, zëvendës ministrin e transportit të qeverisë së Kosovës, dhe shpresoj që në muajin janar do të kemi një ditë ku do të nënshkruhet kjo marrëveshje për bashkëfinancim. Nga ana tjetër, banorët e banjicës po protestojnë për shkak se korridori 8 do të kalojë nëpër tokat e tyre, ndërsa ata nuk janë të kënaqur me shpronësimin. Rexhepi për këtë thotë se banorët duhet të ndjekin instancat e ligjore. Nëse ka pakënaqësi rreth ankesës, çështjet shpronësore janë çështje juridike dhe të gjitha palët të cilët janë të pakënaqur duhet të drejtohen në instancat gjyqësore, respektivisht në gjyqin administrativ. Rexhepi këtë komenti i bëri gjatë mbikëqyrjeve të punimeve që po bëjnë në rrugën Vëllezërit Miladinov në Tetovë.